Kryesisht në studim të dashur, ashtu sikurse e kam anoncuar që në fillim të transmetimit të drejtë për drejtë, tani ne do të flasim për një temë e cila është vërtet shumë e rëndësishme, lidhet konkretisht me sezonin e verës, sepse tani edhe dielli na ngro më shumë, na pëlqen më shumë, por që na ofron më shumë edhe vitaminën D. Është tejet e nevojshme dhe mosdoshme për organizmin tonë, e marrim specifikisht përmes diellit, si ndikon ajo, sa orë duhet të ekspozohemi në diell për ta marrë të plot vitaminën D që i duhet organizmit tonë, do të flasim më konkretisht dhe gjerësisht me mjekun endokrinolog Dashamir Gjergji. Përshëndetje mirë se ka ardhur në takim. Faleminderit doktor që kam këtu. Sezoni I verës dhe diabeti, do duket paksa çuditshme për gjithë teleshikuesit, pse do dalim këtu, por ka lidhje drejt për drejt. Në fakt, kur bëjmë lidhjen e sezonit verës me diabetin, normalisht konteksti është shumë I gjerë, por ne sot si topik të emisionit do fokusohemi kryesisht te vitamina D, ajo që dhe ju parashtruat. Dhe gje momentin që të falenderoj stafin tuaj për këtë temë interesante, sepse realisht duke tentuar të flasim për gjëra ndoshta shumë pak, ndoshta jo shumë të rëndësishme, si për shembull për dietat gjërat, harrojmë ndonjëherë shumë elemente esenciale, siç është edhe konceptimi apo mënyra domosë si sa një diabetik, sa një njeri normal duhet ekspozohet në diell, si duhet ne domosë që të marrim masa për pushimet, si duhet të shfrytëzojmë shumë dhe të jenë më të shëndetshme për ne, për organizmin tonë. Edhe mos të mos kufizojmë pastaj, edhe mos tekstin në kokë me ato mitet e famshme që qarkullojnë. Në kontekstin që po diskutojmë, do doja t'ju thoja që sot po mbetemi tërësisht te vitamina D në kuptimin që çfarë lidhje ka diabeti me vitaminën D, ka shumë lidhje si në momentin paraprak të zbulimit të kësaj sëmundje, ashtu edhe gjatë ecurisë ndjekjes së kësaj sëmundje. Dua ta them troç hapur, diabetikët kanë mungesa, shumica e tyre vuajnë deficiencën e vitaminës D. Pra, vitamina D është shkak I shfaqjes së diabetit. Në shumë studime konfirmuar këtë gjë. Por edhe gjatë ecurisë, në momentin pasi e kemi diagnostikuar një smur diabetik dhe jemi duke e ndjekur, edhe gjatë ecurisë, nivellet e ulta të vitaminës D bëhen shpeshherë shkak I mos ndjekjes siç duhet të diabetikut, por në të njëjtin kohë edhe I përreaflimit të komplikacioneve të kësaj smundje. Si është e mundur doktor që na janë shtuar ne diabetikët në vendin tonë deri në fundit, ndërkohë që diellin e kemi po njësoj? Kjo është pyetje që qëndron, por gjithsesi ne sot po flasim për vetëm për vitaminën D, por kjo s'do thotë që është vetëm vitamina D shkak I kësaj gjëje. Unë ju thash që në studimet paraprake domun ka rezultuar që të jetë një nga faktorët, por normalisht do parë dhe një kontekst më të gjerë. Ka shumë faktor gjenetika, mënyra të ushqyerit, mënyra të komportimit, stresi dhe shumë gjëra të tjera. Mirë, duke mos përfshirë vetëm diabetikët, po të gjitha kategoritë e personave, të cilëve I duhet, që na duhet të gjithëve vitamina D, çfarë është ajo? A vitamina D në të vërtetë quhet vitaminë, por në organizëm sillet si hormon. Kjo nuk ka fare rëndësi ndoshta për teleshikuesin e gjerë, nga pikpamja biokimike se si ajo reagon, por ka shumë rëndësi në një sens tjetër, që vitamina D është te jetë e rëndësishme për organizmin. Pavarësisht mënyrës domosë si vepron dhe se si sillet, pa vitamin D është e pamundur thjesht njeriu të jetojë, është e pamundur që të ketë një zhvillim të plot fizik, sepse baza e vitaminës D qëndron në efektin që e bën në thithjen e kalciumit dhe mbajtjen e vlerave normale të kalciumit. Sa më shumë vitamin D, aq më shumë kalcium kemi, më të forta do t'i kemi gjymtyrët, më të forta do t'i kemi dhëmbët, më të fortë do të kemi aparatin muskular e shumë gjëra të tjera. Por në të vërtetë virtualisht vitamina D prek çdo qelizë të organizmit. Në kuptimin çdo qelizë jona I dedikohet në një farmase për një pjesë funksioneve të saj vitaminës D, në kuptimin që edhe sistemi nervor, po të keni vënë re, njerëzit që jetojnë në vende që nuk ka shumë diell, sepse vitamina D sintetizohet nëpërmjet diellit, është e vetmja vitamin që nuk merret me ushqim dhe këtu bën një përjashtim nga vitaminat e tjera, po merret kryesisht në sajt ekspozimit që ne bëjmë në diell dhe energjia që emetojnë rrezet ultraviolet të diellit, sidomos ato B, bën në mënyrë që një prekursor I vitaminës D në lëkurë, që është kolesteroli dhe asgjë tjetër, të transformohet dhe të sintetizohet kjo vitamina D. Prandaj është shumë e rëndësishme dalja në diell, prandaj është shumë e rëndësishme për këtë ekspozimet që tham. Gjej momentin këtu ndoshta sepse ka shumë edhe në rrethet që merren me këtë punë, pjesa që I intereson, ka shumë kontradiksione. Shumica e mjekëve ndoshta ndonjëherë e reklamojnë për keq ekspozimin e tepër në diell, por ka edhe mjek të tjerë që e favorizojnë. Po kuptohet, pas politikanëve ne mjekët jemi të dytë që duhet, ne mjekët jemi sigurisht, çdo gjë natyrale, çdo gjë e natyrës që ka hedhur natyra është pozitive për njeriu. Por rëndësishmë është që ne duhet mbrohemi në ato sezona
zonat e, le them, në periudhën e temperaturave shumë të larta, mbrojnë që është piku i diellit, tani po vjen sigurisht. Ne prandaj nuk rekomandojmë ekspozimet e sidomos diabetikëve po dhe të njerëzve të tjerë në pikun e verës kur temperaturat kalojnë 30 gradë. Më fal, dua të sqaroj edhe një gjë të vogël në këtë mes. Sa më i fortë jetë dielli, aq më shumë sintetizohet vitamina D në organizëm. Por ne për fatin ton të mirë, duke jetuar në mesdhe, e kemi një klim të mrekullueshme dhe ne kemi mundësi të marrim 8 muaj, 9 muaj diell, ndaj mjafton edhe në prill, në mars, në prill, në maj dhe në pranverë, në një ditë të këndshme, çdo njeri duhet dalit të ekspozohet 20 minuta, 30 minuta. Kjo tregon se në sezonin e plazhit, doktor, organizmi ynë është më tepër i pasur me vitamin D sesa në periudha të tjera të vitit, edhe si humbet ajo? Pyetja është jashtëzakonisht interesante. Në të vërtetë, thash, domethënë duke qenë që ne jemi vend mesetar, ne kemi fatin të kemi shumë ditë me diell, por ka shumë vende të tjera që ekspozimin e diellit kanë vetëm periudhën e verës. Ndaj vitamina D ka një specifik. Përgjithsisht merret në sezonin e verës dhe akumulohet aty, duke u akumuluar rezervohet në organizëm për gjithë vitin. Dhe ne konsumojmë në dimër në një farmace rezervat që kemi marrë në verë të vitaminës D. Vitamina D është e domosdoshme dhe për shumë funksione të tjera në organizëm. Vitamina D na mbron nga smundje të ndryshme infektive. Po keni vënë re, njerëzit që ekspozohen shumë në periudhën e verës, domethënë që marrin shumë rrezitje, janë më të mbrojtur, smuren më pak nga virozat, smuren më pak nga infeksionet virale kryesisht, sepse imuniteti i tyre është më i fortë. Ja ndalemi këtu. Ka rëndësi ngjyra e lëkurës, sepse thuhet se ne që jemi më e zmerë për të thënë më shpejt diellin sesa ata që janë të bardhë, po nuk është se... Jo, në të vërtetë është e kundërta. Në sensin që sa më e zezë jetë lëkura, sa më nxirtë jetë lëkura, aq më shumë duhet ekspozim në diell për të marë, për sintetizuar vitaminën D, sepse në një farmase kjo qëndron si një barrier mbrojtëse dhe nuk e lën që të ekspozohen receptorët dhe të ekspozohet pjesa e kolesterolit që zakonisht gjendet në lëkurë. Po kjo nuk tregon se ata që janë më e zmerë me lëkurë në ngjyrë të errët preken më shpejt nga smundjet sa ata që janë me kjo është e vërtetë. Nivelet e vitaminës D janë më të ulura te këto lloj njerëzish, prandaj dhe ekspozimi domosdoshmë për këto lloj racash duhet të jetë më i madh në mënyrë që edhe niveli i vitaminës D në organizëm të jetë në vlera normale. Është gënjeshtërt pra. Teoria që mund të kishim në kokë duke pretenduar se ne thithim më shpejt lëkurat në ngjyrë të errët, po përfshiva edhe veten time këtu. Jo, po e lëm si këshilla atyre njerëzit që kanë domosdoshmë që janë më të nxirr ose që nuk bëhet fjalë vetëm për racën, nuk bëhet fjalë vetëm për genin, domosdoshmë kur njeriu e ka ngjyrën në mënyrë natyrale, në mënyrë native të lindur, po bëhet fjalë edhe për njerëzit, nëse ti shkon paraprakisht në maj, ekspozohesh dhe nxihesh shumë shpejt. Atëherë kjo s'do të thotë që nuk duhet ekspozohesh më, po do të thotë që duhet mbrohesh sepse e para për shkak dëmtimit dhe këtu fillon problematika që shpesh mjekët dermatologë e lançojnë e proklamojnë si gjë negative, në kuptimin që nishanët dhe shumë kanceri i lëkurës përgjithsisht kur ekspozohemi shumë temperatura të larta është më rrezikshëm. Por kjo s'do të thotë që në periudhën kur dielli është më pak agresiv, domthonjë që nën kupton përpara orës 10 mëngjesit dhe pas orës 14 ose 15 pasdites, kjo s'do thotë që të gjithë njerëzit nuk duhet dalin të ekspozohen. A kemi një fat të mirë, se shpesh herë ne vetëm ndonjëherë e shikojmë kontekstin negativ vendin ton, por nga kjo pikpamje duhet ta shfrytëzojmë sepse jemi vendi i dytë në Europë për ditë me diell. Jemi pas Spanjës, me sa di un, kemi rreth 272 ditë me diell dhe un mendoj që të paktën këtë pasuri që e kemi dhe falas, ne kemi nga natyra duhet ta shfrytëzojmë. Po duhet ta shfrytëzojmë në kontekstin pozitiv pa e dëmtuar veten. Po, a mund të merret në forma të tjera vitamina D, doktor, përveçse përmes rrezeve të diellit? Po, në vende të caktuara që nuk e kanë këtë mundësi ekspozimi, që thënë vendet nordike, vendet kryesisht afër polëve, jemi besoj në limite gjithsesi domon. Po u fol shumë për pjesën e fashionit, ndoshta do të kishim lidhur diçka fashioni dhe shëndeti. Jo, kemi kohë diskusion, kemi mjaftueshëm kohë. Ide është. Që e marrim me qetësi, pa problem. Ide është këtu, domon, që shumë vende që kanë të zhvilluar sistemin shëndetësor e kanë shumë problem këtë pjesën e deficiencës vitaminës D, kryesisht e fëmijët dhe mosha e tretë, sepse këto janë dhe dy moshat që ndoshta dhe nevojat janë më të mëdha. Këto janë dhe dy moshat ku edhe ekspozimi për shkak limitimit fizik që kanë nuk është kaq i madh, ndaj edhe vitamina D duhet merret më shumë. Ndaj shumë vende të botës këtë gjë e kanë kthyer në sistem, në kuptimin e parandalimit, edhe në vendin tonë sigurisht ekziston ku vitamina D merret në formë oleoze me pika, u jepet fëmijëve të vegjël, po u jepet zakonisht dhe të moshuarve, sepse thash, duke qenë baza për kalciumin, për forcinë e organizmit, në moment kur kjo vitamin mungon ose shumë insuficiente, shumë e pamjaftueshme, atëherë organizmi fillon e ul nivelin e kalciumit, fillon osteoporoza që e dim gjithë, domthonjë që pastaj bëjnë fraktura kryesisht moshat e treta, moshat e thyra. Prandaj në këto vende vitamina D merret kryesisht në formë profilaksie, merret mund të merret edhe me ushqime,
do më ka vende tjera që kanë të inkorporuar më ushqime, siç flitet për shemb për jodin te kripa, vende tjera i bëjnë nëpërmjet bukës apo nëpërmjet gjërave tjera. Po zakonisht në vendin tonë merret nëpërmjet flakonëve me pika. Po nuk ka për shembull ushqime të cilat kanë në përbërjen e tyre vitaminën D dhe ne mund ta marrim drejt për drejt. Po kjo është pyetje shumë interesante. Në të vërtetë kur ne mjekët flasim për një produkt esencial, për një produkt thelpsor, nuk kuptojmë që është një produkt që organizmi detyrimisht duhet ta marrë nga jashtë. Që nuk e sintetizon dot nga brenda. Në një pikë pamje, vitamina D është thelpsore, sepse thamë, në qofë se ne nuk ekspozohemi për shkaqet tona personale, apo për deficita problemet të tjera, për shembull njëri që është shumë i zënë në punë, që punon turni i tretë, gjëra të tilla, nuk ka mundësi të dalë gjatë ditës të ekspozohet, atëherë ky është i detyruar që ta marrë këtë vitaminë nga jashtë, apo jo. Atëherë në të gjitha këto pikë pamje pra. Po themi që vitamina D luan një rol thelpsor, luan një rol kyç. Studimet e fundit tregojnë që sa më pak vitamin D të kemi, më shumë rreziqe kardiovaskulare kemi. Njerëzit që bëjnë infarkte, njerëzit që bëjnë tromboza, njerëzit që kanë hipertensione të larta, duhen dhe këto të ekspozohen me karar, po përdor një term turqisht, duhet të ekspozohen. Shqip gjuhë popullore. Duhet të ekspozohen domethënë në kushte të mbrojtura, në kushte të mira, në mënyrë që të marrin atë sasinë e nevojshme të saj, sepse sado të merr nëpërmjet ushqimeve që po diskutojmë. Atëherë veza ka sasi shumë minimale. Okay. Të vitaminës D. Veza, produktet e detit zakonisht, në top rekord është janë mulçitë e merlucit, po që hajde t'i gjejmë tash në këto kushte. Ndaj nuk do kisha dashur të ngelem shumë sepse duke qenë që janë shumë të limituara, shumë të kufizuara, e mishi ka shumë pak. Veza, nga produktet e zakonshme, veza është produkti më i mirë, ka rreth 20 unitë, por të mendojmë që njeriu ka nevojë për të paktën 1000 unitë në ditë, imagjinoni se sa vezë duhet të ham për të realizuar këto lloj rezervash. Shumë pak, thuajse e papërfillshme. Sidomos pjesa, grupet, fashat sociale që kanë problematika, që vuajnë nga imuniteti i ulët, që vuajnë nga sëmundje kronike, domosdoshmë e kanë të domosdoshme që nga periudha e marsit e prindit, që kur fillon dielli të buzëqesh mirë dhe deri kur ai largohet nga nëntori, duhet me do që të ekspozohemi, mënyrë që këto rezerva të kemi. A do doja të shtoja në qoftë se ma lejon mundësia, kemi kohë besoj? Patjetër. Atëherë do doja të shtoja edhe një tjetër. Studimet e fundit, shumë serioze, kryesisht në vende që kanë statistikat mirë fillta, kanë treguar që trajtimi me vitamina D, jo vetëm nëpërmjet rezidhjes, por edhe si medikament ose si marrë forme që thamë, ka një efekt fantastik në parandalimin e kancerëve të organizmit. Në më parandalon kancerin. Pa shkuar aty, sepse që nga një pikë vërtet ku duhet të ndalemi, doktor. A ka të njëjtin efektivitet si ajo vitamin D që ne e marim për mes rezeve të diellit dhe ajo që e marim në formën e medikamentit, të pak të më për ato kategori persona që nuk mund të ekspozohen dot? Konkret, pyetje shumë interesante. Normalisht, në qofë se produkti është i certifikuar, produkti është standardizuar, atyre është po e njëjta gjë. Sepse në fund fundit thua e marrin të gatshme, e vetmja gjë që ndryshon. E përpunon po njësoj natyralisht organizmi? E vetmja gjë që ndryshon është mënyra e marrjes, sepse në rastin konkret ne atë do ta thithim nëpërmjet sistemit tretës, ndërsa kur e marrim nga dielli, nuk është që pjesa e parë që sintetizohet por të mos e lodhët e qëshkusin, nuk është ajo forma aktive e vitaminës. Fillimisht sintetizohet në përmjet energjisë në lëkur, nga kjo kalon në mulqi, aty pëson një loj hidroksilimi, është një loj procesi biokimik, pastaj nga mulqia kalon në veshk, dhe pas i bën një hidroksilim të dytë, atëherë bëhet forma aktive për të vepruar në kocka për të vepruar në gjithë organizmin. Ndaj edhe marrja nga jashtë ne bëjmë, e vetme gjë që ndryshon është mënyra e futjes në organizëm. Nëse tham këtu është dielli nga jashtë lëkura, aty bëhet fjalë për sistemin tretës, a janë të kalkuluara gjërat. Nëse organizmi jon është i predispozuar, kuptimin e kemi sistemin tretës në kushte normale fiziologjike dhe e thith vitaminën, nuk ka absolutisht asnjë problem. Pse pyeta doktor, sepse në momentin që na shtohet si një tablet, ne duket vetja se kur jemi me ilaç, e thënë shqip fare, e themim po, na duhet tani kjo vitamina D. Harrojmë që një orë ekspozim në diell do të ishte e barazvlefshme në efektivitet të paktën me këtë tabletën që ne përdorim ditë pas dite. Po sa minuta duhet të qëndrojmë? Okay. Në thashë një orë, sa? Nëse sa mund, që këshillosh për njerëzit normal? Nëse mund shtoj fare pak diçka që ndoshta na ngeli pa u eksploruar në pjesa. Jo, sigurisht tuta ngelim sepse ka shumë rëndësi pjesa imunitazhit se sa duhet të ekspozohen. Por doja të shtoja këtë pjesë domthon që në momentin kur një individ e ka të detyruar të mjekohet domo nga jashtë për një apo dy disa arsye të ndryshme, atëherë ky është i detyruar që ta marrë këtë mjekim dhe për fat të mirë dhe të keq bashk, këto vitamina janë
në zakonisht që zgjasin, janë për sëmundje kronike. Po flas këtu ta zem për osteoporozën, për hollimin e kockave. Atëherë në moment flas për diabetiket, që shumë i shpesh ky lloj problemi. Atëherë në moment ky një smur diagnostikohet që ka këtë problem, që ka të holluar masën kockore, forcën kockore, atëherë ky detyrimisht duhet futet në skem të trajtimit, kur baza e mjekimit është vitamina D. Sigurisht që ka dhe shumë gjëra të tjera, po s'duhet të ndalemi. Ndaj ky lloj mjekimi duhet merret se s'bën. I bezdist apo jo? Duhet të parandalojmë një farmacë fraktura, sepse mund të ndodhë një frakturë që invalidizon personin, edhe mund të marrë edhe kujdesit e gjithë familjes, përveç kostos e gjërave të tjera. Tani të rikthehem të pyetja me shumë dhënë, sa minuta duhet të ekspozohemi? Kjo ka të bëj normalisht dhe me forcinë e diellit. Pse ka të bëj? Në verë, për shembull? Në verë, sigurisht dielli është më i fortë dhe kuptohet që nga orët e mëngjesit. Me sa di unë, se unë nuk jam fizikant, unë jam mjek, me sa di normalisht forcia e rrezatimit të diellit ka një lloj range, ka një lloj klasifikimi që varion nga 0 në 10 në kushte normale. A 0 është minimumi që është 0. Pak shumë, dhe 10 është pjesa më e fortë. Okay. Teknikisht. Jo, këtu desha, këtu desha. Tani në verë, orari më i përshtatshëm, sa minuta, sa orë duhet të qëndroj? Okej, këtu desha të dal. Meqense tani ne kemi mbi 3 të forcën e diellit, atyre teorikisht duhet të qëndrojë më pak në organizëm, sepse po ti jetë nën këtë treshin, nuk ka asnjë vlerë. Domthonë ekspozohu sa të duash, nuk sintetizon asgjë nga kjo lloj gjë. Prandaj e mira do që që në periudhën tani të verës duhet të rrim jo më shumë sa 10-15 minuta, pak të duhet jetë minimumi i ekspozimit dhe duhet gradualisht të rritet sasia e ekspozimit të diellit. Pastita. Do kisha rekomanduar, do kisha këshilluar që e mira të mira vetë që mos të përdorim faktor mbrojtës. Ta fillojnë sa më shpejt rrezitjen, rrezatimin, mundësisht orëve të pasdites, në mënyrë që të kenë një nxirje sa më natyrale, pa u stimuluar kjo, sepse faktorët mbrojtës vërtet na nxin ndoshta duke na mbrojtur, por ato nuk na japin mundësi që ne ta thitim siç duhet vitamina D. Po, çështja nisë nëse do na dëgjonte një dermatolog, do thoshte çfarë doktor, çfarë sugjeron? Ju thash dhe një herë. Problemi me dermatologjin fillon zakonisht me kancerin e lëkurës dhe bëhet fjalë kur këto njerëz ekspozohen nga ora 11, 12, 1 pasdite në pjesën e verës dhe kur dielli është ekstremisht i fortë dhe ky klasifikimi që po themu nuk është më 5 apo 6 apo 7, por ky kalon 11, 12, 13 dhe këto janë rreze ekstremisht të dëmshme. Unë nuk po i them njerëzve që të ekspozohen në këtë periudhë. Nuk ka të themi që të nisim me 10-15 minuta në ditë. Po, në pjesën e pasdites atëherë kur edhe dielli nuk është shumë i fortë, në mënyrë që edhe lëkura mos ketë gjendjen si në dimër ashtu edhe në verë, të fillojë që të marrë paksa ngjyrë gradualisht. Sigurisht. Dhe më tej le të rritet minuta. Normalisht. Gjithashtu sepse edhe dëmi është më i vogël kujtimi nga dielli dhe na fillon plazhi, kështu që na duhet. Na duhet rëna, na duhet deti edhe gjithçka tjetër. I frikshëm termi kancer në momentin që përmendet, doktor. Influenca e mungesës së vitaminës D në organizëm, si okay. Tregohet. Atëherë, normalisht e nisëm me diabetikët që kanë vërtet problem që në fillim dhe në trajtim, sepse unë me diabetin merrem kryesisht, domethënë unë jam mjek endokrinolog, por duke qenë që studioj thashë që është hormon vitamina D, ne nuk e ndajmë mjekësinë me parcele, ne jemi gjithë këtu për të ndihmuar pacientët sa të jetë mundur në informacion. Ne ju falenderojmë që gjeni kohën, ne falen... shkëputeni ju... prej kontakt drejt për drejt me ta për të ardhur në këtë studio e për t'ju referuar një masë akoma më të madhe. Ju falenderoj edhe unë ju për këtë gjë dhe shpresoj që të ketë sa më shumë tema ku gjithë kolegët tanë të jenë të ftuar dhe të sa më shumë të flasim, normalisht më mirë është edhe nga pikpamja e promocionit shëndetësor. Ndaj kur flasim për lidhjen e kancerit me vitaminën, me nivelin e vitaminës D dhe sidomos me trajtimin me këtë vitamin, kemi parasysh sa kjo ndihmon. Atëherë ju them, studime shumë serioze kanë vërtetuar që mbajtja në vlera normale, sepse ndoshta ngeli pa u prekur pak sa është vlera normale në organizëm. Ne masim vitaminën D. Matet nëpërmjet gjakut është një analizë e thjeshtë, po për fat nuk është shumë e thjeshtë nga pikpamja ekonomike se kushton një çek, kushton pak. Atëherë kjo matet dhe sa kohë. Pra do të bëjmë një analizë ekstra, jo sigurisht, me ato. Një analizë në gjakut komplet. Jo, ajo është e thjeshtë fare. Në gjak merret, po ne është një analizë e drejtuar ku matet vitaminën D si hormon, si vitaminë, sa është. Është se lind nevoja vetëm për ata që personat që kanë të ulur vitaminën. Që kanë sëmundje kronike. Jo të gjithë. Ka dhe njerëz që janë normal dhe kanë të ulur vitaminën D. Të thash, për shembull, diabetikët përpara se sa ta marrin vesh janë me diabet, për shembull, nëse do ta kishin madh, do kishin marrë vesh që kanë dhe një lloj vitamina D të ulur. Jo të gjithë, po ndodhi 40%, 50%, që nuk është pak. Është një shifër. Çfarë moshë duhet bërë kjo analizë për herë të parë, doktor? As si rregull fëmijët, ju thash, janë kontingjenti i parë sepse duhet kemi një rritje të mirë. Vitamina D nëpërmjet kalciumit është përgjegjëse edhe për pjekurinë psiqike, përveç pjekurisë fizike të gjës. Ndaj të fëmijët teorikisht duhet dihet të çdo person.
Pastaj kur vjen te adultët, ndoshta këtu ju keni të drejtë në kuptimin njerëz që kanë çik problematika gjëra, janë fokusi I parë, grupi fasha e parë që duhet shkojnë dhe ta masin vitaminën për ta parë. Okay. Po ju thash nuk është një analizë rutinë sepse edhe kushton, po ndoshta edhe informacioni I bluzave të bardha ti jemi sinqert, nuk është atje ku duhet, jo vetëm në Shqipëri, duhet ta pranojmë këtë gjë, e kupton. Trendi që po flasim për parandalimin që ndodh me vitaminën është trendi I fundit, janë studime të fundit që ndodh kryesisht në pjesën anglosaksone, ku jepet shumë zë, shumë rol, shumë theks. Domethënë se sa rëndësi ka marrja e kësaj vitamine për të parandaluar këto kancer. Kancer që zakonisht parandalon vitamina D kur mjekohet dhe mbahet siç duhet, është kanceri I kolonit, I zorrës, është kanceri I prostatës, që është jashtëzakonisht rëndësishëm, edhe kanceri I gjirit të deritë ku. Ka edhe për të tjera, po këto të paktën janë të evidentuar sakt nga pikpamja statistikore, domethënë ku roli është jashtëzakonisht I rëndësishëm. Në çështë jemi këtu tek patologjitë ndryshme, ata persona të cilët janë të smur kronik, diabetik, me smundje kardiovaskulare dhe që janë në trajtimin me medikamente të ndryshme. A ka gjasa që pikërisht përdorimi I këtyre medikamenteve mund të ulë sasinë e vitaminës D në organizëm, doktor? Ai e vërteta kështu është, domethënë çdo lloj produkti që ne marrim, sidomos ku bëhet fjalë për medikamente, mund ta interferojë, mund të interceptoj... Një kundërndikim. Një sekund. Mënyra se si vepron vitamina D, ju thash, përveç asaj sintezës, kjo ka një çelës diku ku shkon qelizja dhe bën veprimin. Kështu që varet në një nga këto hallkat ose të krijimit, ose të përpunimit, ose të veprimit, nëse këto medikamente që ne marrim nga jashtë ndërhyjnë te kjo vitamin, atëherë na frenojnë ose sintezën, na frenojnë ose përpunimin, ose veprimin e saj. Por këto për fat të mirë janë pak, domethënë nuk është janë shumë medikamente që na indikojnë për keq këtë gjë. Pra, nuk janë shumë medikamente të cilat e kanë si efekt anësor. Që e kanë si efekt anësor që na e frenojnë këtë gjë. Cilat janë ato që e kanë? Zakonisht janë medikamente që frenojnë thithjen kur ne e marrim nga jashtë vitaminën D. Dhe drejt për drejt, ose... ku dëmtohen të parat, sepse të paktën thuhet që dëmtohen të parat kockat. Nga mungesa e vitaminës D. Po, e tham pra, domthonjë që baza, pavarësisht se kësaj mshohet më shumë, por në të vërtetë tham që ka shumë funksione vitamina D. Atëherë baza tham që është kalcium, është forcia kockore, dhe në mungesë të vitaminës D, do kemi edhe kocka më të buta, kocka më të dobta, kocka më fragile për të dëmtuar, kemi ose osteomalacin, ose osteopenin, ose osteoporozën, që janë tre terma që I referohen domthonjë mungesës totale, mungesës së pjesshme apo mungesës relative, si ta them, të kalciumit në organizëm. Fërim në vija të përgjithshme me këshilla praktike dhe shumë konkrete, duke I marrë kategoritë me radhë, duke nisur nga fëmijët, doktor, çfarë duhet të bëjmë? Atëherë fëmijët normalisht e dimë gjithë ose duhet të ekspozohen nga pak në diell, nënat e vjetra gjyshet zakonisht rekomandojnë që duhet të dalin të nxjerrin një krah ose këmbën, të ekspozohet në mënyrë të sintetizuar. Ka pasur ca tradita të çuditshme që I nxjerrnin, I luenin me vezë, I ekspozonin në diell kur ishin në foshnja disa ditë. Nuk e di, ishin këto metoda popullore. Ju them një gjë domon. Populli pavarësisht se ndoshta s'ka përdorur formula e gjëra, por ka qenë shumë I saktë në ato gjëra që thuhet, sepse kur trashëgohet një cilësi e mirë brez pas breze, do të thotë që e ka një vlerë reale, pavarësisht se sa shkencërisht është e vërtetuar apo vërtetohet tani. Sa informacion kishte, po, thjesht bën mirë, kështu thuaj atë. Kemi edhe një shprehje të interesante, domthonjë që ku hyn dielli nuk hyn mjeku, edhe kam nuk është puna për konkurrencë me ne domosë, po problemi është që realisht ka vlerë të jashtëzakonshme. Ndaj të fëmijët duhet të ekspozohen në diell në mungesë të saj ose kur kanë probleme, duhet të marrin vitaminën D nga jashtë, duhet të marrin edhe kalcium nga jashtë. Sepse ju them dhe gjë tjetër, vitamina D gjithsesi e vetme nuk është I bën ndonjë gjë, duhet të jetë shoqëruar edhe me elemente të tjera. Për shembull, te moshat e treta, meqense po vim këtu që kanë probleme me kalciumin, që e kanë të ulur nivelin e kalciumit, që kanë probleme të tjera, duhet që vitamina D se s'bën të shoqëruar me kalcium. Dhe nevoja ditore të kalciumit janë minimumi 1 gram ose 1.2 gram kur ato kanë probleme. Ndaj kalcium, vitamin D, më vonë ndoshta do ketë nevojë edhe për një hormon tjetër, e të jemi të sigurt që çdo lloj sëmundje do menaxhohet. Diabetikët? Si mund ta menaxhojnë nivelin e vitaminës D në organizëm? Diabetikët e para njerëzit duhet... E nisëm me ta, ta përfundojnë me ta. Sigurisht, diabetikët duhet ta marrin seriozisht verën. Në kuptimin që duhet ta shijojnë verën, kemi folur vjet në disa emisione. Jo verën kështu, sezonin e verës. Atyre stinën e verës. Stinën e verës, sezonin e verës. Duhet të dalin, të marrin rreze siç tham, të kujdesen për higjienën e tyre, mos të dëmtohen sepse mund të bëjnë plagë, të marrin sasi të mjaftueshme të ujit gjatë ditës, sepse duhet pinë shumë për shkak se vetvetiu diabeti eliminon ujin nga organizmi.
plazhin në periudhat e përshtatshme ku dielli nuk është i fortë, nuk dëmton i bën ekstremisht mirë diabetikëve. Edhe pak lëvizje që mund të bëjnë në rër apo noti është jashtëzakonisht sport i mirë për to, do më i bën shumë mirë. Ne rekomandojmë sezonin pushim në sezonin në verës. Ndërsa ata të cilët vuajn nga tiroidia, doktor, e kishim lënë që për tiroidën do bënim një emision tjetër. Patjetër, po jo, të mbetemi këtu sepse sezoni i plazhit është ndaluar për ata që kanë prodhim të shtuar të gjendrës së tiroidit. Lidhja në të vërtetë e vitaminës D me është me paratiroidën, me një gjendër tjetër me cilën ato kontrollohen. Por për sa i përket të na ruaj sekret doktor këtë? Jo, do ta lem, jo s'ka lidhje për sekret. Ka lidhje në kuptimin që sa do të japim një këshill, është e pamundur nëse nuk do të sqarojmë shumë gjëra sepse vitamina për shembull tiroide ka me qindra smundje. Edhe do parë, për një smundje të caktuar plazhi bën mirë, për një smundje të caktuar plazhi nuk bën mirë. Prandaj e thashë ndoshta dona duhet çik kohë më shumë në këtë sjarin. Por në vijat të përgjithshme, nëse ato janë të ekuilibruar, absolutisht asnjë dëm nuk ka, vetëm mirë ka që të shkojnë edhe të rreziten të marrin. Ndërsa ata të cilët kanë probleme me smundjet kardiovaskulare, ato duhet të ruhen shumë sepse ato duhet ruhen në radhë parë nga enzgjerimi i madhjenve të gjakut që psohet nëpërmjet energjisë së diellit që është, duhet të mbrojnë kokën se zbën, domethënë në periudhën e sidomos të pikut të diellit duhet dalin gjithmonë me një kasket ose me kapele të mbrojtura. A nuk duhet të sforcohen shumë fizikisht sepse mund të bëjnë probleme të caktuara. Duhet marrin dhe këto sasi të mira të likideve, në mënyrë që mos dehidratohen, mos të humbasin ujë. Duhet bën kujdes në të njëjtin kohë dhe me dozat e medikamenteve, sepse në sezonin e verës për fat të mirë edhe barnat janë më pak. Edhe humori i njeriu është më mirë. Ke dhënë re ku e nis një ditë me diell. Solar në shqiptarët patjetër. A jemi un jam për solarin natyral. Solari artificial ka rezultuar ekstremisht i dëmshëm për të gjithë. Jemi solar, jemi të buzëqeshur. Në sens është po vetëm mendova mos e keni kuptimin asaj. Okej. Na bën diell që po jemi me zetar, prandaj ndoshta do konsiderohemi shumë të tillë solar atëherë. Mirë, me buzëqeshje ta mbyllim edhe programin për sot, doktor. Faleminderit shumë. Po besoj që po. Le të buzëqeshën të smurë gjithsesi nëse do të ketë ardhur. Le të përthithim rrezet e diellit duke u veshur lehtë sepse kështu do të mund përftojmë, përthithim edhe vitaminën D që është kaq shumë e rëndësishme për organizmin, edhe në rastet kur ajo mungon, një sër patologjisht të ndryshme smundjesh bëheshin pjesë organizmit që nuk është absolutisht në të mirën tonë dhe në të mirë të cilësisë së jetës. Faleminderit edhe një herë, jeni gjithmonë më pritur ishte kënaqësi. Dashur, faleminderit që na keni ndjekur, faleminderit shumë për stipendium, që gjendet tek të cilën mundson veshën time, ne bashkëtakohemi nesër në transmetim të drejtë për drejtë, kalofshin një javë të mrekullueshme, një javë të mbar. Mirupafshim.